Almanaku. On this day. Ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. 1857 u themelua Sheffield, klubi i futbollit më i vjetër në botë. Futbollistët antar të klubit në fjalë, futbollistët antar të klubit në fjalë u detyruan për vite të tëra që të luanin kundër njëri tjetrit, pasi nuk kishin asnjë rival. 1882, fizikanti dhe mikrobiologu gjerman Robert Koch identifikoi agjentët specifik, shkaktar të tuberkulozit, kolerës dhe antraksit, si dhe ofroi mbështetje eksperimentale për konceptin e sëmundjes infektive. 1929, në bursën e Wall Streetit në New York, ndodh falimentimi i famshëm që njihet me emrin Black Thursday. 1931, hapet për qarkullimin e automjeteve ura George Washington Bridge. 1935, Italia bëri aleancë me Gjermaninë dhe pushtoi Etiopinë. 1945, ndron jetë në moshën 58 vjeçare kryeministri i Norvegjisë gjatë pushtimit nazist, Vidkun Quisling. 1945, u themeluan Kombet e Bashkuara. 1960, një raket balistike shpërthen në kozmodromin e Bajkonurit në Bashkimin Sovjetik, duke lënë të vdekur rreth 100 persona. 1964, rajoni i Rodezisë së Veriut në pjesën jugore të kontinentit afrikan shpall pavarësinë nga Britania e Madhe. 1990, për herë të parë pas gati gjysmë shekulli, kryeministri italian Giulio Andreotti pranoi publikisht para Senatit ekzistencën e operacionit Gladio. 2003, aeroplani Concorde, i prodhuar fal një partneriteti franko-britanik, realizoi fluturimin e tij të fundit ndërmjet New York dhe Londrës. 2004, pas gati 50 ndeshjesh të futbollit pa asnjë humbje, ekipi i Arsenal më në fund pëson humbjen e parë. 2005, ndron jetë Rosa Parks, luftëtare për të drejtat e amerikanëve të racës me ngjyrë.